Përshëndetje, shpirtra në evolucion. Kjo video është për të gjithë juve që jeni të interesuar sot falas të mësoni çfarë analizojmë në atë artën e shpirtit vetëm me ditën e ditëlindjes. Të gjitha fushat, ato 21 fusha dhe çdo gjë çka ka të bëjë me informacionet e jashtëzakonshme që keni dëgjuar, për të gjithë ju që e keni bërë analizën e artës të plotë tuajën. Gjithashtu dhe për të gjithë juve që keni bërë trajnimin dhe akoma keni disa pyetje, sot falas në orën 20 me orën e Shqipërisë kemi atë trajnimin që do tregojmë vendet e artës dhe çfarë analizojmë në çdo vend. Dhe të gjithë ju që dëshironi të mësoni të paktën sot diçka nga këto 21 fusha, do merrni dhuratë, si kush do zgjedhi një nga fushat, në fund do t'i japim ato, mund të merrni pjesë dhe të kërkoni link ndërmjet platformës Zoom. Shpejtoni që të më shkruani tek telefoni me mesazh 00 30 699 321 46 37 në Viber ose në WhatsApp që t'ju dërgoj linkun për ditën e sotme. Nuk dua të shkruani nga poshtë ose këtu te TikTok ose te YouTube-i kur jeni lindur ju, po urdhëroni të merrni pjesë sot që t'i shikojmë nga afër të gjitha këto. Dhe për më tepër do t'i themi të gjitha në darkë. Ju falenderoj dhe ju mirëpres.